Ca. Bravo, Vivalda, bravo! Bravo, Fiona dhe Kiara! Atëre mi ndëruar, për të thonim që sot do flasim për sidhen. Emisioni që athuj ka kushtuar një vëmendje të veçantë kësaj smundje. Një nga smundjet më problematike të shekullit që s'pojtje do të zgjidhje... Sa përpjekje kanë bërë qeverit? Shteti shqiptar, të themi, sa herë që vë fjongon, vë një fjongon këtu, dhe puna kryhet. Ashtu, bravo. Po vura fjongon, do të thoi që unë e kam bërë detyrën time. Ja, bravo. Ja, mbyll dhe gojë, na bëjtë nga te. Ri tani këshu si. Doa të fillojmë me hapin e parë. Nga 90-a. Në Shqipëri rasti i parë infektuar me HIV zbulua në maj të vitit 1993, që për asaj periudhe deri më sot rezultojnë plot 671 raste, ku 469 prej tyre janë meshkuj dhe 202 janë femra. Sa i përket grupmosha e më të prekur, ajo është 25 deri 45 vjeçare, të cilat përbëjnë 63% e rasteve. Rruga kryesore e transmetimit të këtij virusi është ajo seksuale, ku përbën 93% e rasteve. Sa i përket numrit të vdekurve nga ky virus, shkon në numrin 118 persona. Nga janari këtij viti deri në nëntor të po këtij viti, rezultojnë të jenë 96 raste të reja të infektuar me HIV, krahasuar me vitin 2012 për të njëjtën periudhë kohore, ku ishin 70 raste, dhe deri në fund të vitit kjo shifër shkoi në 90 raste. Qytetet më problematike sa i përket këtij infeksioni janë Tirana, Elbasani, Vlora dhe Lushnja. Spitali infektiv në qendrën spitalore Nën Tereza është i vetmi vend në Shqipëri ku mund të trajtohen të infektuarit me HIV. Aktualisht këtu marrin kurat e tyre 316 persona. Përballje me shëndetësinë sipas mjekut Arjan Harxhi, bëhet pasi pacientët mësojnë infektimin nga virusi në një periudhë relativisht të vonë. Gjithashtu ai tregon edhe për mangësitë që ka sot ky spital sa i përket testeve për të bërë analizën e diagnozës së HIV-it. Në Shqipëri vjen të re një numër i ulët testuarish dhe këto që janë diagnostikuar, pra ky grup personash të diagnostikuara kanë si veçori diagnozën në stadet avancuara. Pra, ato janë diagnostikuar jo për shkak të testimit vullnetar, por janë diagnostikuar nga strukturat mjekësore kur kanë paraqitur problematika klinike. Por gjithmonë ka problematika. Për shembull, aktualisht që flasim, nuk ofrohet dot testimi për HIV-AIDS për shkak të mungesës së kiteve. Po kështu mund themi që her pas here ka problematika në lidhje me diagnozën dhe trajtimin e infeksioneve të ndryshme oportunistike për shkak të mungesave që mund të ketë her pas here në kite apo në preparate të ndryshme. Bëjnë edhe testet e diagnostikimit të HIV-it. Por testet janë bërë gjithë këtë javë, është bërë test në gjithë Shqipërinë. Ha, tek infektivi nuk ka. Zotë ministri, dhe infektivi nuk ka. Testet po bëjnë gjithë javën në gjithë Shqipërinë, atë gjojnë... Po nuk ka dhe infektivi, aktualisht po flasim. Ore, më falë që ti vëm pikat për mbi zhë. Ani, në qo se ministri kishtë të fjongon këtu, të lutem shumë ma lërë ministri rehat. Se e pare punës, a i e shkapur. Ore, i tha ministri, s'ka kite. Kur s'ka kite, tha ministri? Ku s'ka kite? A i mjeku që e tha atë, ja ka fut kot. E pare punës, a i ministri nuk ka faj, sepse e ka ka pak të papregatitur kjo fitoria pësës. Nuk e dinda i që do bëj ministri. Tani, mosi pini njësë dhe në qafkot. Shpun ka ministri të përgjigjet për... Ka s'ka kite për si ajqin. E guri fjongon e i. Qo se ka vën fjongon tu. Po për këtë është ministri, jorë. Ministri të japi një ide, një përshvillimin e strategjit. Vërigishtin asaj. Këtë dhullë të shfrysh. Qiko, që është puna këtu. Problemi është këtu. Pra, duhet të këtëja pasapi, me një statistik të vogël, si ka ndryshuar, më thënë, numri i të infektuave, që është rritur, kuptohet. Mungesa edhe e kiteve, pikërish në këtë dit, në këtë javë, nështë që për të bërë testet, Ta shi ministri është i ri. Nuk po të në që t'japi zhidhe kësaj pune. Ministri tha, dhe unë i besoj, sepse ministri në fundit për atë punë është aty, tha që gjithë këtë javë janë bërë testet. E, që? Por kite testesh nuk ka. Po, me që avë bënë këto teste? Po pëhen, mo testet të bënë, ti mjafton që shkonde aty dhe ta kanë bërë testin. Gjo që të temë prapë të kibjallit e Ani, i cilit i ka në qafë ministrit, unë i se ministrit, te komprendo, ministro, te komprendo. Ministri nuk ka informacion fare. Me të meshmi, a është, më thënë,
Mungesa e medikamente për fëmijët e vegjël. Ndije pak, të infektuar. Të prekurit me virusin HIV në Shqipëri kanë të drejtën e marrjes së kurave falas, por shpeshherë ka pasur mangësi në testet diagnostikuese, në mjekim si dhe në mënyrën e trajtimit. Eksperti i Vajzit, zonja Olimbi Hoxhaj, jep alarmin se 20 fëmijë të infektuar me HIV që kurohen në spitalin e pediatrisë nuk marrin kurat e tyre prej 4 muajsh. Gjithashtu, ekspertja pohon se personat e infektuar përballen edhe me stigmën dhe diskriminimin nga institucionet shqiptare. Pikat ku unë dua të fokusohem kanë të bëjnë me problemet e mjekimit me antiretroviral, të cilat edhe këtë vit patën probleme sidomos tek trajtimi i fëmijëve që janë në fazën e terapisë me antiretroviral. Kur do vin kurat për fëmijët që janë të infektuar me HIV? Kur do vin kurat për këta? Për këta? Kurat vin rregullisht, a dëgjove çfarë thash? I sjell rregullisht nivelin e parë e marrin me UNICEF-in, nivelin e dytë e sjell Fondi Global. Ka 4 muaj që vin kurat për fëmijët. Po jo, më bëri se ke sakt. A dëgjove? Nuk mund të themi që ne jemi vend ku stigma dhe diskriminimi në institucionet shtetërore nuk ekziston, sepse në shumicën e rasteve nuk veprojnë me objektivitet, pra nuk veprojnë konfort ligjit, por veprojnë vendosin atë pjesën subjektive që duke mbajtur larg, duke larguar nga puna me radhë, unë largoj riskun nga vetja ime. Ndërkohë që shkel të drejtën një personi tjetër për të qenë pjesë integrale e shoqërisë. Në Institutin e Shëndetit Publik, koordinatori i programit kombëtar për HIV-in i jep alarmin se vetëm 5% e popullatës ka bërë ndonjëherë testin vulletar për HIV-in. Roland Bami, koordinatori i këtij programi, zgjeron në shifra situatën e cila sipas tij është shqetësuese. Ajo çka më duhet ta përsëris është që niveli i testimit është jashtëzakonisht i ulët, pamarësisht përpjekjeve tona, çka do të thotë ngritja e qendrave dhe këshillimit të testimit vullnetar, jo vetëm në Tiranë, por shtrirë edhe në 12 prefekturat e tjera, përsëri numri i testimeve është jashtëzakonisht i ulët. Mund të them që vetëm 5% e popullatës shqiptare është testuar ndonjëherë për infeksionin HIV. Që për vitin 2008 në Shqipëri ekziston një ligj i posaçëm për parandalimin dhe kontrollin e HIV-it, por ekspertët që merren me trajtimin e këtij infeksioni mendojnë se ky ligj ka boshllëqe dhe duhet plotësuar me akte në ligjore. Në Ministrinë e Shëndetësisë, Gazvend Bedja, i cili është drejtori i Shëndetit Publik, pranon se ky ligj ka mangësi dhe që duhet punuar mbi të. Ajo që ne vëmë re është një plotësim më tejshëm, një saksi më tejshëm i paketave të përfitimit për sëmurët me HIV në raport me infeksionet oportuniste, se një sëmurë me HIV, përvirët se infeksionit primarë, që është infeksioni HIV, për shkak të ulljes së imunitetit, preket dhe nga shumë infeksionet të tjera, mund të preket nga shumë infeksionet të tjera, dhe cilët kërkojnë trajtim specifik, për këtë trajtim kërkohet në kushtet e konfidencialitetit. Pra kjo ishte Oreani. Po lere more ministrë e hatë se ministri ka punë të veta. Po që punë keti më të pyës është ka ilaqe? Po do thot. Po ku në thosht e shoku e në verjemi më të fortët në botë edhe ne e besonim? Se se besonim i ministrë, që po besonim atere në verojë? Ne të thonë specialistës të duan. Fut fundit ato specialistë për mjekësin jam. Pa dhe pune. Ministri ka e si. Ka shi ti ka beson, ministrin apo atë e gjisht atje në basë, në teren? Ore, po tha ministrin më, po duket që aji e ka kapur demin nga brirët, edhe i ka hyrë kësaj pune me themel. Ore, do ta zgjidhi këtë punë. Pra, kjo është situata, më thënë flasin specialistët, nuk mund të them asgjë më tepër. Ilaçe s'ka, teste s'ka. Alternativat e mitimit janë të pakta. Janë të lënë komplet pasdore. E të mërshme, është, më thënë shiko, në fakt njerëzit që kanë këtë lloj smundje, nga pakujdesia ose nga mungesa e pakujdesia dukuj tjetër, se nuk është vetëm marrëdhënia seksuale, po mund të jetë një dentista, mund të jetë një shiringë e infektuar dhe të tjerë, janë të destinuar, më thënë, ka një jetë të tmerrshme për të bërë. Por mungesa e vëmendjes, më thënë, janë disa kategori që në faktu në Shqipëri nuk është se kanë vëmendje të madhe. Mungesa e vëmendjes është detyruar me ligj. Po, po. Pra është detyruar me ligj. E lem të pjesë e zem për një moment që e gjitha kjo pjesë është. Pjesa tjetër që kjo më dhe mua më tepër, kjo është dhimbshme shumë, po ajo që më dhe më tepër është se sa diskriminohen këta njerëz nga vetë ne, nga vetë shoqëria shqiptare. Duhet të përballoj dhe opinionin dhe mentalitetin ton. Ndiqeni pak historinë një 30 vjeçare që e pohon me gojën e saj që përveç së smundjes, vështirësisht që ka ajo, më duhet të përballoj dhe diskriminimin mua dhe këtë. Ndiqje pak. Daniela, ju jeni 30 vjeçare, mund na thuash kur dhe si e morët vesh për herë të parë se jeni infektuar me HIV? Para 2 vjetësh, kur shërim pasoi një aksident, edhe na kërkua që gjithë familjarët të dhuronim gjaksa më shpejt.
Dhe ne atë ditë ikëm gjithë në spital, bëm analizat, dhuruam gjakun. Dhe mbas një dite mua doktorët më thirrën personalisht edhe më thanë që gjaku im ka një problem. Dhe më kërkuan urgjentisht që të bëja disa analizat të tjera për të konfirmuar se gjaku im ishte infektuar. Ju në shrug me ndoni se keni marrë? Unë kam pas disa lidhë njëtën time edhe kam kryer seks të pambrojtur. Jam në fazat e para. Si e pritën familjarë tuaj këtë lajmë? Sigurisht që ata filluan me pytje, me dilema, duke më thonë se si ka mundësi. Sigurisht që më ngeli faj mua. A i keni treguar shoqërisë të ndër? Jam distansuar nga shoqëria, që kur e mora vesh jam bërë në vetë vete. Nuk kam dashur të flasës, të bisedoj me askënd. Nëse në një të ardhme që do keni një lidhje shërbale, do t'i tregoni partnerit tuaj se jeni infektuar, apo do t'a fshinje? Nuk e di, nuk e kam menduar këtë. Për deri sa unë ja lë fajin gabimeve të mia që e mora këtë virus, edhe që atëherë nuk ka pas as lidhje dhe as mendja nuk ka shkuar të lidhe me një djalë tani për tani, por nuk e di. Ndoshta jeta do më rezervoj ndonjë gjë që do jetë e mirë për mua. Ju prej 4 vitesh punoni në një aktivitet privat. I keni treguar eprorit tuaj për infeksionin që ti ke? Nuk ka pas problem në punën time. Ju nuk keni tentuar ndonjëherë të tregoni apo keni pasur frikë se mos e humbisni vëmendjen e punës? Sigurisht që frika ekziston. Pra kjo ishte historia e një 30-vjeçare e infektuar me HIV. Problemi ma fillon tek ne, ke mentaliteti jon. Por, absolutisht dhe tek qeveria. Kjo qeveri që është, nuk mundja ve fajn kësaj, për këtë smundje ka ishte rëndë dhe ka ishte madhe që ka ardhur ka vite. Beteja saj, me sa duket është dy fish më e vështirë. Absolutisht. Sepse përveç se përballet me murin e pa dëpërtuqëm të shoqërisë që nuk e pranon, ka dhe problemin e tjetër. Ministro, te comprendo, ministro. Sa bukur ke folë mërgjën për këtë tina. Nese unë rojtë gjitha tyre që janë të infektuar, diku ke 671 persona të infektuar Shqipëri me HIV-in, u rojtë që të kenë vite të bukura, të lumtura, me miqë, me shokë, të luftojmë fort deri momentin e fundit, sepse jeta është vërtet e bukur. A dere mi ndërruaj që gjithë shka përsonte, ju përshëndesim. Sot doja t'i dedikoja, po ku vetëm është ju në duke folër kjo kalon këtu ke. Si janë bërë këto të rejat këshu sot mërgjë? Më falë, ti nisë mbylljen, edhe ajo mobilizohet. Dakor, po ku kalonja do të këshu? Për para ti meti, mojtë kalonja këshu bajbë. Aqë më tepër, për para ti teti, po e gjirojnë në kamera. Na, të në mirë në përshëndetje. Miro pashin përseri nesë mbrëma. Nesë mbrëma. He. Nesë mbrëma. Nesë mbrëma. Unë dhe kuj kare fiti kemi futuruar drejtë Milanos në fundjavë. Tiran, Milan. Për të kapur një njëri që quhet Fabio Fazio. I cili me kolegën e ti mojë në përgojë shqiptarët për mëndi gomonet. Qëri bëm në Milano? Do t'jo të regojmë nesë mbrëma. Kemi qënë në mision sekret. 007. Muzik. You wanna... You want a hot body? You want a Bugatti? You want a Maserati? You better work, bitch.